Kinema Republika në Shkodër hedh një tjetër hap drejt modernizimit të shërbimeve kulturore, duke lançuar platformën online për blerjen dhe rezervimin e biletave. Ky shërbim i ri synon të lehtësojë aksesin e qytetarëve në aktivitetet kinematografike, duke shmangur radhët dhe duke ofruar mundësinë e përzgjedhjes së orareve në mënyrë të shpejtë dhe praktike. Drejtuesja e Kinema Republika, Egena Zymeri, thekson rëndësinë e këtij zhvillimi për qytetin dhe për publikun. Risisë së digjitalizimit ose implementimit të teknologjisë së fundit për institucionin e Kinema Republikës i shtohet së fundit edhe platforma moderne për prerjen e biletave dhe sistemin online. Kjo platformë nuk shërben vetëm për prerjen e biletave, ajo ka një gamë të gjerë të përfshirjes të informacioneve të ndryshme në lidhje me institucionin e Kinema Republikës. Vlen për të përmendur fakti që kjo është një ndër kërkesat shumë të rëndësishme, jo vetëm institucionale, por gjithashtu edhe të bashkëpunimit të fortë mes personave që frekuentojnë institucionin e kinemas. Platforma është realizuar nga i riu shkodran, pjesë e stafit të kinemas, i cili ka punuar për disa muaj për ndërtimin e saj. Ideja faktikisht lindi si dëshirë për t'iu bashkëngjitë institucionit kinemas, të marrë parasysh për mas suksesit që pati mas rekonstruksionit saj. Një prej problematikave kryesore ishte radhët e gjata për rezervimin e biletave. Kontakti i parë që kam pas ka qenë me kryetarin e bashkisë, që vlen ta falenderoj, të jam shumë mirënjohës dhe shumë i privilegjuar që më është besuar mu ky projekt prej fillimit e deri në zhvillimin e saj. Ja kena dalë me sukses, feedbacku është shumë pozitiv, risia që ka platforma, nëse mund ta quajmë platformë, sepse realisht ajo është një ekosistem, është një punë shumë e madhe e bame mbrapa në backstage, nuk është vetëm për rezervimin e biletave, ka disa risi, ku një prej risive më në fokus është votimi i filmave, që jep qytetarëve shkodran mundësinë mos me kenë vetëm thjesht spektator pasiv, por gjithashtu me kenë pjesë e vendimarrjeve të programacionit që do të shfaqen në kineman. Ky investim në digitalizim pritet të rrisë edhe më shumë interesin e publikut për aktivitetet kinematografike, duke e pozicionuar Kinema Republika si një model të ri në ofrimin e shërbimeve kulturore në vend.